Jemi në kuzhinë. Mirë se erdhët për gjitha Anvisat që janë duke na ndjekur në këtë moment. Apo jo, Katerin, i përshëndetim. Përshëndetje të dashura Anvisa, juftoj këtu te këndi gatimit me njëherë për të filluar me recetën që unë kam përzgjedhur sot. Dhe si që shikoni, kemi vetëm pak përbërës, nostalgji. Dhe ti tradit besoj, po, tani. Sigurisht, Niki, atë që thash nostalgji, shumë shije, shumë dashuri, që do të thotë nostalgji na shkon në vitet e mëparshme. Shumë shije, sepse është një pul fshati me shumë shije, ashtu si që janë ato pulat e fshatit e dikurshme. Por, dhe me shumë dashuri, sepse nënat dhe gjyshet tona ishin ato që këtë lloj gatimi na i bënin me shumë dashuri. Vetëm me dy përbërës, do të thotë, ne sot i kemi petat të gatshme, por ato i hapnin edhe vetë petat, sigurisht, dhe me një pul, me 4, 5, 6, 6 peta, sepse ndryshe ato petat me këto petat e gatshme, na bënin një byrek, do me thënë, me pulën, me lëngun e pulës, pas yndyrë, pa asë gjë tjetër. Thjesht, vetëm me dy përbërës. Me dy përbërës, një byrek shumë i shishëm dhe shumë i shëndetshëm. Dhe, gjithashtu, mbani dhe pak lëngë për të pregatitur një supë. Një supë me oriz dhe ajo me pak përbërës. Do me thënë, me një filxhan oriz, ose ato i masnim si pas personave, me nga një lukë të supës oriz, për çdo person, nëse jemi 4, 4 lukë supe, limon, 1-2 limona, 2 vezë të plotat të cilat këto i rafin me të bardat veç, të verdat veç, do të tregojmë më mbrapa se si bëhet. Pra dhe ajo një supë shumë e thjesht dhe shumë e shishme dhe e shëndetshme. Ne fillojmë në fillim fare me byrekun. Dhe si veprojt? Vendosim pulën që e zjem në ujë të ngrot me pak kryp në momentin e parë të zjerjes dhe e lëmë që të zihej. Dhe pastaj, mbasi është bërë gati, shtojmë dhe masën tjetër të kripës që të shijohet plotësisht lëngu dhe e lëmë ashtu në temperaturë të sobës, më thënë me ka pak të mbuluar, gjithsa jo të ftohet plotësisht. Dhe kjo bëhet me qëllim që në momentin që e lëmë të qëndroj dhe të ftohet plotësisht dhe kockat lëshojnë ato lëngjet, do me thënë, ekstraktive dhe janë shumë të shëndeshme. Është ajo shia përfundimtare që del nga zjerja e pulës. Ndërkohë, ne kemi bërë gati, sepse ndryshe nuk të te kishim mundësin dhe kohën për të arritu për të bërë ky proces, e kam lënë dhe unë kështu që të ftohet, ma dje, kam... është akoma... Dhe do nga shkëputet, ka që shumë nga shëzje. Ska problem se në të bëjmë fia-fia, apo jo? Po. Do të heqim, do të veqojmë nga kockat, do marëm pjesën e mishit, të cilin do të bëjmë në pjesë më të vogla, dhe pastaj do të kemi për të hedhur tek byreku. Do të bëjmë me 2 shtresa mish pule, dhe duat të tregojmë dhe të fokusohet. Në tjetë është pak lëngë të shtresat, apo do të përdojnë vetëm për supën? Jo, do mbaj lëngë pak për supën, por do të bëjmë, do me thënë, do të njomin petët. Pra, kjo është lëngu, si që shikoni, nga që pula është e verdh, ka lëshuar dhe këtë lëngu në mirë dhe një lëngë të aromatizuar. Unë kam shtuar edhe pjesën e kripës më mbrapa. Vetëm e kam zirë me kripë. Tani është yndyra e pulës, sepse janë ato pulët e verdha, janë ato pulët e fshatit që lëshojnë dhe ato yndyrën që kanë. Dhe kjo yndyra do tjetë për të pregatitur byreku. Por, do të na duhet vetëm pak, do me thënë, një dilug vaj ulliri, për të lyrë të tavën. Ma dje, me thënë të drejtën, Niki, nëna dhe gjyshet tona mbajnë mend atyre, e merrin këtë pjesën e yndyrës dhe lyen i tavën, dhe nuk hidhin fare vaj ulliri. Vetëm me yndyrën e pulës, që nxirt e pula. Kështu që, ja, diçka e tillë, se ajo ishte tamam si yndyrë. Ja, në këtë mënyrë e bënin. Dhe këto ndihmoni që mos na ngjisë byreku në fund. Ja, yndyrë është edhe kjo. Diçka e tillë. Shumë mirë, ja, me këtë pjesë më mirë. Ndërkohë, shtrojmë petët tani, ndërse do ta, nëse do hapnim petë vetë, sa petë do të kishim? Me kulaçka? 2-3 me kulaçka ose edhe kështu petë, po edhe me kulaçka faktikisht, ato i bëjnë edhe ka mënyra, domethënë që bëhet edhe me kulaçka edhe në peta të veçanta. 2-3 peta poshtë. Pas çdo pete bëhet shtresa, po, do të spërkatet me lëngjet me lëngun e pulës. Dhe duke shtruar dhe fijet e mishit të pulës, apo jo? Atëherë tashmë pak më këtej që ta kemi mundësinë të hapim petët. Ka petët i lëmë në kushtet dhe në temperaturën e ambientit. Nuk ka problem, do të thënë, nuk na prishin punë. Atëherë,
Bëjmë shtresën e parë. Në këtë mënyrë. Të e lëm pak që të nga marik shuanësh. Dhe fillojmë dhe i zbutim. Me garushde, si që kemi. Me garushde, me garushde. Me qënë se shuna kanë gjelu pak në fund nga pjesa e këtyre e... Tullit të pulës. Nuk ka nevoj, po, po, po. Ne si që kemi të nxerin, do të vendosim në... Do të kullojmë, do të kullojmë dhe do të vendosim për të bërë supën. Duke shtuar dhe pak ujë tjetër, sepse nuk është e mjaftushme. Atëre, bëjmë shtresën tjetër. Pra do të bëjmë dy shtresa në tre. Të parën e bëjmë në shtresat më të plota. Në këtë mënyrë zbuten petët, edhe këto që ashtu do të kthehen dhe do t'i hedhim pasaj rreth e rrotull lëng. Ky lëngu i zbut dhe i na i bën shumë të shishme. Dhe nuk ka nevojë që të shtojnë asnjë gjë tjetër. Kjo shija e pulës do t'na i bëj shumë të shishme petët dhe si byrek plotësisht. Edhe kjo një e fundit. Në pjesën e fundit, domethënë vëmë tre petë. Tre petë. Edhe. Nga një garush dhe i bje, do me thënë, në shdo petë për që zbutur. Se nuk duhen që t'jen edhe shumë të njomura, se na qullose. Mishë do pullë, do t'i shtosh piper të zi? Po, do t'a hedhë, do t'a gri në moment për të marë aromën më të mirë në moment. Kështu që tani gjelet Niki. Tani aty me dorë, Katerina. Kjo duhet të marrë një pjatë tjetër për të bërë pjesën, po, që të ndajë këtë më thënë pjesën e mishit. Sigurisht që me dorë, se së nuk bëhet ndryshe, heqim pjesën e lëkurës. Vetëm lëkurën dhe pjesët e tjera pasaj në fije, se në copëza. Këto të pjesës kofshve nuk ka nevoj, të më thënë, e pastrojmë kështu, në këtë mënyrë. Dhe e presim në pjesë më të vogla. Është pakin enda i nëzet. Po. Marim dhe pak nga pjesa e gjoksit. Lutim Niki një thik atje, sepse kjo pjesa e gjoksit duhet që ta presë me thik. Dhe duhet prerë në drejtim të kundër të fijeve. Nuk duhet ta bëj fije kështu, sepse edhe në momentin që konsumëm nuk na ngec mirë në gojë ajo pjesa e fijeve. Kështu që do të më pëlqente më mirë këtë ta presim kështu. Edhe ma dje në dras. Kalojmë se kjo nuk është më e nxehtë. Edhe drasa e pastër është, sepse tenxheria nuk është se... Pra, vetëm me yndyrën e pulës, do të përgatisim këtë byrek me pul fshati. Vetëm një pak opeta ju duhet edhe një pul fshati. Krip piper për të aromatizuar mishin e pulës, të kësa e bëjmë në copëzat të vogla, pasi ka zier, vetëm e krip. Dhe kemi shtruar tre peta në tavën që do të vendosim e pas në furë. Qa temperaturë do kjo? 180 gradë, si gjithë byreqet e tjerë. Gjithë byreqet do me thënë një temperaturë 180 gradë piqe Niki, jo më tepër. Është e mjaftushme dhe koha e zgjatjes 40, po mund ta provosh Niki, është shumë i shishëm. Madje është shumë i shishëm si mish. Atë që tani ufto, faktikisht. Pulat e fshatit tani është ku kemi dhe pak këtu nga pjesa e kraut. Atëherë dua të them, do të thjesht të supa, do t'i zihesh edhe njëra. Po, do t'i zihej edhe pak tek lëngu për të marrë edhe pak lëngje të tjera dhe do t'i kulloj pastaj për të bërë supën. Po. Ashtu e bënin dhe gjyshet tona, sepse janë këto pjesët e krave, këto të pjesës së zverkut këtu, kështu që ka goxha. Kjo është receta tipike, origjinale, tradicionale. Kjo është tradicionale e kuzhinës tonë, Niki, dhe kjo është tradicionale e zonës së Dibrës. Do me thënë, Dibra e bënte në këta mënyrë, zonja Dibrane. Dhe ma dje, mua një zonjë Dibrane ma tregoj këtë loj recete, sepse ne nga anë tona nuk e bëjmë kështu, e bëjmë dryshe, ne bëjmë me oriz. Këtë bërë e ka ardhë dhe në jug dhe që ka ndodhur brënda? Ka neve në jug e bëjmë me oriz. Me oriz, dhe me mishpule. Me mishpule. Në zonat të tjera e bëjmë me presh dhe me mishpulet. Në zonat të tjera e bëjmë me qep shumë dhe me mishpule, që ka vërdisin rreth 1 kg qep. Dhe e ka vërdisin ma dje, edhe këte bën zona e gjirokastrës. Edhe e firi e bën këtë loj gatim, do me thëmë me shumë qep. Pra më vete ka vërdisin qepa dhe pas e bashkohet? Pas e bashkohet me mishin e pulës dhe hidhet shumë piper i zi. A i është që jep shumë shie. Po nëse e bëjmë me orizin, orizin nuk e zjemë për para, thjesht e hedhim? Jo, orizin e hedhim kështu thjesht,
dhe nuk e zim, nuk ka nevojë që të pra, zihet më përpara. Pra, kur kemi mishin e pulës e zim dhe orizin, atë dhe orizin. Orizin, madje neve e bëjmë, domethënë bëhet me oriz dhe me piper të zi dhe me qep, bëhet dhe me oriz dhe me erza. Mm. Me erza dhe që janë ato erzat që shkopur majdanozi, këto okay. gjëra, domethënë që bëhet krek ndryshe. Tani dua të them për pjesën e pulës. Vëjmë gjysmën e, domethënë një kofsh dhe gjysmën e gjoksit, okay. domethënë në shtresën e parë dhe një kofsh dhe gjysmën e gjoksit në shtresën e dytë. Pra okay. që të kemi pak tjetë i përzier mishi. Pasi jedhim mishin e pulës, do jedhim lëng sërish tani? Jo, tani do vendosim petës, ka nevojë për lëng se kemi hedhur lëng më përpara. Ajo që do jedhim nikit, lutem, piper. Është piperi i zi, ma bëj ti që unë i kam duart kështu. Patjetër, mos ti dëzojmë pak. Dhe unë të marr këto petët. Dhe që është e vërteta, kjo piper i jep shumë shirë. Ja, tani në momentin që e grin niki, ajo është që të të marri edhe nga grotësia e mishit të pulës. Tani, bëjmë një shkëputje për publicitetin tonë. Shumë mirë. Ne vazhdojmë me shtresat e tjera duke i njomur petat me lëngun e pulës. Pa vazhdojmë me shtresat e byrekut me pulë fshati. Si që patë, kemi shtruar një shtres me mishin e pulës, kemi shtruar petën e kemi njomur me lëngun e saj dhe tani e kemi gati për të hedhur shtresën e dytë, pra gjysmën nga njëra kofsh dhe gjysmën nga gjoksi, pra e kombinojmë këtë mishin. Një kofsh dhe gjysmën e filetos, një kofsh gjysmën fileto, pra në dy shtresa me mish. I përzijem këto që të na vej edhe pjesa e filetos, edhe pjesa e mishit kofshës së pulës dhe siç e dim që edhe tjetër shije, domethënë ka kjo gjoksit e tjetër shije dhe vlera ushqimore përmban edhe pjesa e kofshës. Pra njëra ka proteina, tjetra ka vitaminën C. Kofsha ka vitamin C dhe proteinën e ka kjo kofsh, filetoja, më falni. Sa më në fije tjetë mishi, aq më shumë, ndoshta mund tjetë më lecën e kemi. E presë faktikisht në niki në pjesë në kubik të tilë, sepse nuk do atjetë në fije fjek, sepse kur e ndajmë që bëhet kështu, nuk më pëlqen, sepse shpërndajet shumë fija dhe si kur nuk më pëlqen. Nëse kështu është shumë mirë, kam mjaftueshëm. Tani e kemi. E bëjmë një çik kështu, domethënë e kuthisim. Te e thkrip piperi? Dhe piper, më falni, se thash krip se gatuam. Kripën e kishte mjaftueshëm, se ishte mirë si krip. Jo, kripën e hedhim në momentin që zjem pula. Zjem gjysmën në momentin e parë dhe gjysmën e lëm e hedhim në momentin e fundit, që e lëm në temperaturën e sopës derisa të arrijë, domethënë që të ftohet plotësisht. Atëherë vendosim edhe këto dy petët e fundit. I spërkatim niki, lutem me. Po, ndërkohë pjesën tjetër të lëngut që do të na mbetet, ne do ta përdorim lutem supën tonë. Ne do të vendosim pastaj dhe petën e fundit. Ah, kemi vendosur edhe supën të na bëhet gati. Ja, ja, e heqim pak kapakun, kështu që. Okej. Okay. Atëherë. I vendosim tani edhe petat që kanë mbetur. Një apo dy janë aty? Një. Janë dy, po i vendosa kështu të dyja bashkë, sepse dua që ti puthit këtu, do të thonë në anët. Ky donte një temperaturë 180 gradë. Ti e hedh lëng sipër? Po, po. Ta njomim përsëri. Sidomos anët që ti janë sa më të buta. Do t'i rregullojmë me thikun tani sepse që do të depërtojë pjesa e lëngut në këtë mënyrë. E kemi ngopur mirë se të thuash gjithë. Është mjaftueshëm, Niki, mos i dhëmë se është shumë mjaftueshëm për lëngje, nuk ka nevojë që të shtojmë më tepër, është shumë mirë. Do ta presësh byrekun? Po, do ta pres. Do ta pres dhe më duhet një letër kuzhine, Niki, për të pastruar edhe tavën rreth e rrotull dhe ta kemi gati për ta vendosur në furrë. Atëre, i bëjmë një prerje të tillë. Jo deri në fund. Kështu. Edhe lëngjet do të depërtojmë. Edhe këtu. Ma di, nëna tona i lagnin petët që të na dalin edhe kështu krokante. Kështu që neve me lëngun e mishit, ato do të marrin edhe shijen. Pra një pako peta, një pulë fshati dhe krip piper. Krejtë e rotu një ki mirë. Dhe jemi përfunduar dhe kemi gati tani për ta vendosur në furë. Okej, okay. Ma jep ta vendosë në furë, 180 gradë. Shumë mirë.
sigurisht jo ta shijoj. Niki po vendos byreku në forum, bëj një përmbledhje tani të tryezës tonë këtu. Po, ne kemi rikthyer në pjesën e dytë për të përgatitur tani supën me lëngun e pulës, me oriz, të prerë më pas me vezë dhe limon. Apo jo Katerin, ne kemi gati po, neve sigurisht e kemi gati, tham që me atë lëngun që zihem pulën, neve përgatitëm byrekun dhe mbajtëm dhe lëng tjetër për të përgatitur edhe një supë me oriz. Dhe sigurisht që ato kockat i na ngelën, i rizihem dhe njëherë për të marrë dhe një tjetër lëng dhe i kullojmë dhe vendosim pastaj për të zier orizin. Për momentin unë kam vendosur sepse doja që të arrija kohën për të bërë gati, siç e shikoni. Po nuk kemi një mas fikse si të thuash për sa i takon orizit, se varet sa lëng ka mbetur, apo jo ne kemi 4 lug, sepse kaq kishim. Po, pra për 4 persona do të na duhet një lug e supës oriz për një person dhe 200 ml ujë, kaq është e mjaftueshme për të përgatitur një pjatë supë. E kuptova. Dhe sigurisht që neve përveç së supës do ta shoqërojmë këtë drek sot me një byrek. Kështu që do të kemi racionin e byrekut, do të kemi edhe një pjatë supë dhe do të kemi një drek të këndshme me shumë shije dhe me shumë dashuri nga nënat apo gjyshet tuaja që do t'ua bëjnë në familjet tuaja. Atëherë ne kemi gjithmonë e punës përpara, sepse ka zier orizi, tani do t'i mësojmë zonjave tona ose amisave të reja. Nëse si bëhet kjo, domethënë si pritet me vezë dhe limon. Që të mos na prihet veza. Po, Nikit lutem një pirun. Pra do të hedhim të bardhat e vezëve, kam darë veç të bardhat, veç të verdhat. Kemi dy. Dhe fillojmë dhe bëjmë rafjen. Në fillim bëjmë rafje të lehta, sepse nuk dua që të ajroset e bardha e vezëve dhe kjo bëhet edhe kur bëjmë një lloj keku për shembull, siç është kjo pjesë e pandispanit, sepse një kokë një kek më fal i zakonshëm nuk ka nevojë që të bëj rafje të tilla. E kuptoj. Kështu që e përzihem lehtas në fillim, pastaj fillojmë dhe shtojmë kur shikojmë që ajo fillon që të zbardhet, të ndryshoj ngjyrën e bardha e vezës, domethënë nga një më transparente në filloi të marrë ngjyrë të bardhë. I shtojmë dhe një majës krip dhe fillojmë dhe bëjmë rafje edhe më të shpejta për të kthyer në mareng, në një mareng që të qëndroj. E kuptuam. Do t'i hedhim një majës krip, kjo ndihmon për të bërë më mareng edhe të na qëndroj. Tani fillojmë edhe shtojmë rafjet në këtë mënyrë. Më mbrapa do të shtojmë të verdhat e vezëve, do të bëhet përsëri një rafje, një përzierje që të lidhen të bardhat me të verdhat. Dhe më mbrapa do të shtojmë këtu lëngun e limonit. Do ta kullojmë direkt. Do pak shpejtësi tani kjo që të na bëhet mirë. Ni ke bërë ndonjëherë kështu, bënim edhe me çokoladat. Po, bënim. Kur bënim për fëmijë, nuk binte nga pjata dhe shtonim të verdha dhe sheqer dhe i quanim çokoladë. Dhe kjo është diçka që na gënjeni në është ideja. Jo, me thënë të drejtë, tani nuk e quajmë dot, po mirë është që në her pas here kur janë vezë të fresta, pse jo, tua bëjmë dhe tua pregatisim fëmijëve, sepse është diçka e shijshme dhe e shëndetshme. Ja, filloj tani që të na bëhet. Na e lynin dhe bukën me këtë marengën, kështu me gjithë të verdhën. Pra bëhet një farë kremi, kështu që pse jo mos lyejmë bukën me këtë krem. Ja, e mbaj mendë gjithmonë dhe e kam nostalgjik të gjë kur e bënte nëna jonë, apo gjyshja, këtë gjë, po, na pëlqente shumë. Po ishin të sigurta dhe ajo që vinte, ushqyerja e pulave, momenti tjetër Niki ishte kur hite të verdhat e vezëve që, si të them, kishin një ngjyrë jashtëzakonisht të mirë. Si portokalli, po. Në të kuqe. Ja u bë. Pra, është shumë e rëndësishme kjo. Zonja e largojnë pjesën e të bardhës, sepse ajo është pjesa që pritet në fakt në një supë, dhe përdorin vetëm të verdhën. Do t'rregojmë mënyrën se si nuk pritet dhe ta përdorin, sepse përveç se shijes dhe vlerave ushqimore që ka e bardha, por na jep edhe si thuash një bukurinë në pjatë. Si kremoze pastaj kur e hedhim. Ta shohim pak orizin sepse okay, është fiks. Zier, sa mirë që ka zier. Jo, është zier, është bërë tamam, është në fazën e duhur. Dhe në momentin e duhur për të shtuar tani vezën. Ja. Që kanë të mira dhe vezët tona Niki, me të në të drejtën. Nga ngjyra që. E shikojmë që disa edhe u bën si krem. Përdorin kjo shumë e rëndësishme këtë prerjen. Po. A në vend të limonit nuk ka mënyra të ndryshme, më por tradicionale, tradicionale është që të bëhet kështu. E shikon si u bë tani si krem. Po. Tani do shtojmë edhe lëng limoni. Për fëmijët është një supë shumë e shëndetshme dhe është e pranueshme dhe për shijen e fëmijëve.
do ta shtrydh dhe do ta përzij direkt. Tani limoni e lidh edhe më shumë dhe e forcon tani të verdhën. Mm. Po shihen komplet kthej supe e jep limoni. Limoni patjetër. Hedhim një sasi limoni. Limoni e forcon tani këtë kremin. Po, po, po e bën më kremoze. Duket që e bëri më të fortë. Pra, një gjysë limoni përdorëm ne për këtë edhe një rafje të mirë. Jo, do ta shtojmë të gjithë limonin, po hedh gjysmën e sasisë në fillim fare dhe secili sipas dëshirës, pastaj e shton në pjatë. Se varet se sa e duan. Sa të thartë, sa majoshe e duam. Ja, tani u bë fix. Limoni është ai që na e bëri akoma më kremoze dhe na e lidhi edhe më mirë. Tani jemi fix për të kaluar këtu në fazën tjetër, për ta hedhur që do të marrim një garuzh deniki sepse do kemi me vendosur ndoshta në dollap se ku e vendosëm. Un po e lajkë që kishim, do ta hedhim siç është tani. Faktikisht kishim edhe një tjetër, po na ka shmangur. A do ta rregullosh temperaturën tani me lëngun? Patjetër që duhet rregulluar temperatura, se po nuk rregullon temperaturën ajo, pastaj na pritet. Ajo është ky është sekreti që mos të pritet. Atëre, vazhdojmë dhe hedhim avash avash. Okay. Ashtu siç bëjmë për majonezën. Në këtë mënyrë, rregullojmë hedhur duke temperaturën. Veza nuk na pritet, përkundrazi bëhet pjekja e vezës dhe nuk ka nevojë më të qëndrojë në temperaturë të sobës. Po. Se ky është e ngrohtë. Ja kështu. Mjafton besoj. Ka përfunduar. Dhe tani prap një përzierje do në momentin që e hedhim në tenxhere. Do ta shmangim nga temperatura e sobës dhe hedhim kështu, edhe këtë tani prap kështu duke në mënyrë graduale, në këtë mënyrë. Dhe përzihem kështu lehtas, lehtas, lehtas derisa e hedhim gjithë masën që neve kemi përgatitur dhe do shikojmë që nuk do të na pritet veza. E lëm pastaj të marr një vaj. Por përkundrazi, jo, jo, nuk ka nevojë më për varniki. Jo, sepse veza u poq. U poq nga momenti që në fillim fare neve hodhëm lëngun e limonit, limoni, aciditeti i limonit e poqi vezën. Po prandaj s'u preka kjo veza thonë. Jo, s'ka nevojë. Do të marri prap vaj. Ja. Tani ta tregojmë diku ku të jetë mundësia që të fokusohet më mirë, të shikohet se sa kremoze është. Ja, do shta dhe këtu. Po, largojmë këtë pjatë. Ja. Pra ti e poqe vezën duke shtuar nga... Nuk ka nevoja, u bë krem. Tani është fix për ta hedhur dhe për ta serviru në pjatë. Okay. Do ta zhvendos këtë se e ka më mirë për ta hedhur nga kjo anë. Po. Ashtu. Është tem limon si pas dëshirës në pjatë. Po, se cili, pasaj. Ndërko, byre po zdjegur. E kemi lënë pak më herët. Dhe bëj shaka, Katerina, se kemi marrë ngjyrën që dëshirojmë. Po, për të ngacmuar, sepse kemi vendosur pak më lartë. Jo, faktikisht, me njërë sa theu dogjë, u mërzita me thënë të drejtën, ka marrë pak, ka rëmbirë pak si më tepër. Shiko, po ti e di që ne këshu krokante e duam, apo jo? Edhe, me thënë, u mërzita një qikë, po... E po, si donim të dinim si nuk nga prijet supa, veza tek supa. Ja, kjo është një supë prefekte, një supë që është shumë e shishme, një supë kremoze, edhe ajo që është veza dhe kështu serviren të gjitha, sepse nuk është se morëm dhe horëm këtu. Kjo është supa e duhur për ata të cilët janë ende me këto gripërat dhe me gjëngjen e rënduar shëndetësore. Një supë ideale, një supë shumë e shishme. Supa që largon dhe të ftotin, e përdorin dikur supën e pulës absolutisht për të ftotin, për kollën, së mos tek fëmijët është mjaftushëm një supë e tillë për t'i shëruar ata dhe për të sjellë oreksin. Kjo, Niki, tani, me qenë se na u bë kështu, të tregojmë anvisat. Të jetë pak limon kështu për... Okay. Nëse të përqen mund t'i shtosh si pas dëshirës është ajo, po duhet të regoj këtu për pjesën e byrekut. Në momenti që kemi nxjerë nga fura, është mirë që të vendosim një pecet guzhine dhe të lëmë kështu të qëndroj, në moment a i do të kulloj, themi ne, do zbutet dhe kemi mundësi për ta, kur do të ndajmë pasaj në racione, për ta nxjerë dhe për ta serviru më mirë. Kështu që e lëmë kështu të pak të për 10-15 minuta të qetsohet, të ftohet, të ullë temperaturën dhe kemi gati pasaj për ta serviru. Ne nuk do të rrim të presim, do të shikojmë se që kemi bërë, pa marë si që në rëmbe u pak, sepse shumë pak, faktikisht, të jemi dhe realist, ne vi rritëm pak temperaturën.
temperaturën që na rëmbeu, jo se në minutat që kemi në dispozicion nuk mund. Ju asnjëherë në shtëpia tuaja nuk do të rrisni temperaturën, nuk keni pse. Temperaturës së temperaturës 180 gradë, byreqet kaq që kanë temperaturën 180 gradë, nuk ja se kap me këtë, jo Niki Lërëse. E servirin. E shikojmë që na, edhe petot na bëhen krokante. Dhe këto bëhen nga e kemi thënë formulën, nëse duam që ta konsumojmë të butë dhe jo krokante, dëshira jonë është krokante, por nëse ju e dëshironi të butë, mund ta spërkasni me ujë në fund pasi nxirrni nga fura dhe i vendosni këtë pecetën që tregoi Katerina dhe avujt të t'i zbusin petot apo jo. Kështu e kemi treguar dhe në ditë të mëparshme. Spatul. Po, një spatulë e servirim dhe shojmë pak stresat, kemi bërë dy stresa me mishpule, kemi shtruar fillimisht 3-5 dhe kemi spërkatur. Po se ku ka vënë Niki ajo shpresa, se na nxjerr më mirë. A kjo është më mirë, kjo është më fort. Ka nevojë të të pushoj, por gjithsesi neve. Po, ja. Kapi me sik Niki, falenderoj. Edhe një shtres. Duhet të vëmë këtu që nuk na kanë gjetur në fund të fundit. Dy të tilla dhe supa është një drek shumë e shëndetshme dhe shumë e shijshme tradit e gjitha dita e sotme. Shpresoj që t'ju ketë pëlqyer sugjerimi ym për drekën e sotme dhe besoj që edhe në juve në familjet tuaja të merrni një pul fshati dhe pse jo, mos të dalim pak nga ajo menuja që pulun zakonisht jo me patate, jo me pilaf, po bëjmë një byrek kaq të shijshëm. Na shpjegur edhe nga poshtë. Një rrugë edukisht. Është pjekur mirë nga poshtë. Është pjekur. Okej, ne gati për ta provuar, gati për fotot në balkanweb.com, na klikoni edhe në faqen zyrtare të News24 në YouTube, News24 Albania. Nuk është gjithçka për ju sot, ne ju falenderojmë për vëmendjen nga kuzhina apo jo nga vila 24. Do ta provoj dhe ju uroj ju të dashur ambisa një ditë të bukur, kalofshi sa më mirë sot dhe ju uroj që dhe ju mos hezitoni për të përgatitur në familjet tuaja këto dy gatime. Lumshin duar Katerina, lumshin duar. Shihemi nesër. Faleminderit. Naturalisht, FAB. Ujë natural oligomineral.